Nëse e kini rol që është në një film shqiptar, i cili prek shumë plagë tona, histori tona, duar trokitjet, masi po flasim për duar trokitje, po nëse shfaqim këto, për shkak që kreti kanë plagën e njëjtë edhe e ndjejnë, e kanë historinë e njëjtë, bashkë ndjejnë ndryshe. Nëse atë film kemi me shfaq ku të qoftë në botë, prapë se prapë, sado që kanë empati normalisht edhe bashkë ndjejnë, e kuptojnë storjen e kretë, është ndryshe kër e ndjej atë duar trokitje prej dhimbjes ose prej asaj që e din që atë histori edhe bashkë ndjejnë në një shtres, në një formë shumë ma ndryshe, se sa nëse është ndërkombëtare. Me qepi të këto ndërkombëtarët, kësha pas qef me i përmend disa prej tyre, një list këtu, po do doja me nis me seriali Welcome to Outmark, i cili është në HBO, i pet, më pas edhe For Love and Honey në Hallmark. Më trego pak, a ka qenë diçka që ti e ke manifestu, e ke kërku, apo ka qenë një proces i gjatë, po temi edhe i audicioneve, i kërkesave të tyre, si jeni gjetë me këto të dy projektet? Po, ka qenë procesi gjatë, sepse unë kam një agente në Sarajev, edhe më dërgan ko pas kohë audicione, dhe nashta deri tash i kam dikon 100 audicione që i kam bo për ta. Tash ja ku marrë dorën i bëjshë ma shpejt për para, më shkaj ke krej dita tu përgadit, me bo, me gjiru, me pas mirë edhe me sound, me gjithë shka. Tash i bëj për 20 minuta ose për gjysore, kështu që e bëj shumë ma shpejt. Mande i dush me pas edhe një partner që t'i jep... Instruksionet. Jo, instruksionet, po t'i jep tekstin, sepse dush me po dialogun. Edhe ka njëherë e ki një partner që nuk është aktor, edhe veç t'i jep kështu që nuk ka kurfar emocioni, po. Edhe në thought. E zhjetë zakonisht për partner. Shoqet zakonisht. Edhe nëse e ndjem ata që duhen me lujt në ideal, prap shoqet e mija ndihmojnë mas shumëti. Ama po ka qenë një proces i gjatë, po e kom pas një farë ndjenje që për këtë serial në HBO, për shkak që kërkajshin aktore shqiptare, të isha nashta kom shansën ma të madhe, din se zakonisht kisha në Spanjole, ose në ruse, ose diçka që normalisht ka me marë rusën, s'ka me marë mu. Unë muj me ushtru edhe me provu me bo diçka në gjuhë tjetër, po prapë se prapë, aj që e din gjuhën mas mire, ka me marë aj. Kështu që për mu e kum pas një farë shprese që to nashta dhe jënë 2 rolet, isha njonat pakten edhe nashta kam fatin me marë, edhe kisha një ndjenjë që kam me marë. Mande kanë shku 5 audicioni e ndasht me gjiru, mande kemi pas një audicion këto, e kemi majtë, me patën ardhës disa persona që kanë qenë pjesë e produksionit. Mande më patën zgjedh me shku në Oslo, me bo edhe një audicion bashkë me Rozafa Qelaj, patëm shku bashkë, edhe nuk deshim që ka po ndodhë, dëshin me bo një audicion për kimi.